Po. Një herë një jetë. Ka ndodhur edhe dy, ka ardhur në këna, po është rrallë edhe Bravo. Impakti që bëhet këtu, ti determinon, le të themi, dy tretat e jetës të pajetume hala, do më thënë që e ki se destinohesha si banore e Bigut, edicionit 5, do më thënë shkruhet një farë lloj historie për karakterin tonë. Dhe ajo se çka tregojmë, se fundja është të me tregu vlera tona, qoftë mira, qoftë këqija, qysh do që ishe publika, ai ta na gjykojnë. Po unë nuk kam dash me asnjë moment, do me thonë që të ta ulë, ose unë gjithmonë jam mundu me ra mirit, por jo asaj, do me thonë, vetëm me fut mirin, mos me përfshi atë, do me thonë, me ulë vetëm mirin, edhe pse, okej, kanë bashkëpunu edhe, kupton se dhe Selinës, se nuk e bën vetëm një person, por unë normale nuk i bija do të se këte donin me dit banorët edhe publiku dhe gjithë, po thuja, pse nuk mban qëndrim, pse nuk e thu? Unë jam mundu, do me thënë në mënyrën time, le të themi, do me thënë më mirë, me thënë me ullë, shpesh herë vetën time me thënë që unë do bëj lojë, unë nuk jam si ajo ose kështu, për dhe një lloj, një farë lloj mesazhi, do me thënë shpesh herë, nuk jam ndjerë plotësisht e lirë të them që si që është, sepse nuk kam dash me thy atë, ose shpesh herë kam thënë që nuk do më kishe pëlqy nga jashtë loja saj. Me thënë, jam mundu me Po, me ezauru edhe me ja një farë. Po, ose kur kam thënë që se unë i mbaj mend shumë gjëra që du t'ja prish lojën me mirin, nuk ka qenë vetëm se du ta shoh më poshtë, se tu duhet t'i japësh një motiv gjërave dhe që të them që ne si familje nuk na pëlqen. Po do, për sa ta Duhet mendosh.